Rreth 13 milion euro për ekoparkun. Kjo shifra e shpenzuar për hapësirën e rehabilituar në periferi të qytetit, që sipas Bashkisë së Durrësit është funksionale dhe e hapur për të gjithë. Ministria e Mjedisit dhe Turizmit, Kumbaro, zgjodhi ditën e të dashuruarve për të vizituar ekoparkun, ku mirëprit nga kryebashkiakja. Ministre, mirë se erdhe në ekoparkun e Durrësit, tashmë një park i cili është i hapur dhe për publikun, po. Këtu kemi rreth 15 hektar territor, të cilët janë rehabilituar nga e parë dhe ne të gjithë e dim shumë mirë se çfarë problematike ka qenë për të rëmarë. Këtu në fakt ne kemi përveç hapësirës së parkut, kemi edhe hapësira rekreative me lore. Që janë gjithë terrene sportive. Sportive, cilat kanë filluar kampionatet e shkollave, realizohen një pjesë këtu dhe një pjesë në qytetin e Durrësit në palestrat përkase. Së fundmi, pasi u morë ndorëzim dhe nga Bashkia Durrësit këtë park, ne kemi ngritur dhe pjesën e sektorit të gjilbrimit e kthyem në një drejtori të posaçme. Me pastrimin dhe më tej me ndërmarrjen rruga, por duke qenë se kemi prioritet dhe prej 3 vitesh tashmë kemi filluar një fushat të rëndësishme për gjilbrimin e qytetit, pra shtimin e gjilbrimit aty ku kemi hapësirat e gjelbërta, por edhe në rrugë aty ku mungon gjelbrimi. Me sa duket ndodh vetëm për show në rrjetet sociale, pasi ekoparku jo vetëm që është i mbyllur, por nuk ka përfunduar as punime që kanë kushtuar miliona euro. Nga njëra anë qëndron propaganda dhe nga ana tjetër e vërteta. Parku më i madh urban i qytetit, me një sipërfaqe prej 15 hektarësh dhe nuk është i hapur, ndërsa që nga nisja e projektit është shoqëruar me pikpyetje dhe mungesë transparence. Aktivitetet të herpasershme të cilat gjejnë pasqyrim në rrjetet sociale të kryeministrit dhe kryebashkiakes duke ofruar një realitet virtual. Tërkaq që miliona euro të pajustifikuara shpenzohen për projekte në qytetin bregdetar, Durrësi vazhdon të jetë qytet pa një pallat dinjitoz sporti për talente dhe profesionist. Por ironi të fatit, bashkia nuk ka fonde për të rehabilituar rikualifikimin e premtuar të kësaj hapësire. Një premtimi pambajtur që dëshmon edhe njëherë mungesën e mbështetjes dhe vlerësimit për brezat të tërë që e kanë nderuar qytetin në aktivitete kombëtare dhe ndërkombëtare me titullin kampion.